Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë Allahu Gjalla Gjallaluhu. Vetëm atë falenderojmë dhe vetëm për ti ndihim kërkojmë salatët dhe selamet për shëndetet dhe duat tona më të mira dhe më të sinqerta jenë për më të mirin dhe më të zgjedhurin e gjithë dashurve të Allahu Teala, Muhammedin të birin Abdullahut, Ali Bejtin e ti, familjen e ti të pastërt, sahabët, shokët e ti të ndërshëm, si dhe duat tona shkojnë për gjithë ata të cilët pasuan rrugën Allahut dhe sunetin e pasët Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ata të cilët jetun para neve, ata të cilët jenë bashkohës tonë dhe ata të cilët do të në trashëgojnë pasimin rrugës Zotit dhe rrugës pejgamberit tonë dashu Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam deri në ditë gjykimit. Të ndëruar vëllezër, kjo botë është botë e sprovave dhe Allahu Teala në këtë apo në atë formë i sprovën robrit e ti për t'i pa dhe për t'i dalu të sinqertët prej dyftyrshave, besimtarët prej pabesimtarëve, munafikat prej mu'minve, në mënyrë që jo të gjithë të jenë të barabartë në ditë gjykimit. Por më anë të sprovave, Allahu Teala ishi qanë robrit se për ku e kanë vendin në këtë dhe në botën tjetër. Allahu Teala ka mundësi me na sprovu në mënyrat të ndryshme, por sprova më e madhe është sprova në besim. Nëse Allahu të sprovën në besim, din se e ke humbë këtë dhe botën tjetër. Nëse Allahu të sprovën në shëndet tëndin, në pasurinë tënde, në familjen tënde, dije se Allahu po don me të sprovu, me të pastru dhe me të ngrit në shkallë e dynjas, e sidomos në shkallë të ahiretit, në gjennetet e tija të bukura. Dhe s'ka njëri i cili nuk sprovohet në këtë botë në një apo formë tjetër. Dikush sprovohet me smuje, dikush sprovohet me humburin, me të humburit e dashurve të vetë, dikush sprovohet me humbjen e pasurisë së vetë, dikush sprovohet me humbjen e pozitës, dikush sprovohet në këtë apo në atë formë, për që të gjithë ne jemi në sprovë kashë i Zotit ta. Dhe për fat të keq, shumë prej neve shpesh herë bim në provim të sprovave kashë i Zotit ta. Dhe këtë duke ma parasysh se shumica prej neve jemi robër të epsheve tona, lakmive tona, e jo robër të sinqert të Allahut ta. Se robi sinqert, a i cili ka besimin e fort, a e din se gjdo sen që vije prej Zotit për të është hajrë. Për ndëta pejgamberi alayhissalam që di është me besimtarin, me muminin, kure godet ndoj e mirë, falenderon Allahun dhe e ka mirë, kure godet ndoj fatkeqësi, ndoj e keqe, bën sabër, duron dhe përsëri e ka mirë, për arsye se e din se Allahu Teala është duke u sprovu, e ky dëshiron që të kaloje provimin e sprovës kash i Zotit të vetë. Sprovat kanë urtësi në vetën e tyre. Edhe pse najherë nuk arrim me i kuptu si duhet. Edhe pse najherë mendojmë se janë fatkeqësi, prandaj edhe dietarët kanë bërë dallimin mes asaj kur e dim se një e keqe që e godet robin është fatkeqësi për të apo është sprov për të. Çfarë kanë thonë? Kanë thonë nëse robi, nëse njeriu e kalon jetën e ti në gjynahe, në mkatim ka shikriusit të vetë, nëse e godet, ndoj smuje, ndoj e keqe në trupin e ti, në familjen e ti, në pasurin e ti, në nderin e ti, leta dije se kjo ka qenë dënim për Allah Teala. Dhe tërheqje e vrejtjes, largohu dhe kthehu rrugës së Zotit tëndë. Por nëse ka qenë rob i mirë, i cili tër rinin e vetë, tër jetën e vetë, tër kohën e vetë, ja ka përkushtu Zotit të ti, pastaj në familjes së ti, në edukimin e ty në për qenë robër të sinqert Allahu Teala, dhe pasurin e vetë është mundu me sakrifiku në punë të halalit dhe në rrugë të Allahu Teala, atëhere nëse e godet këtë person të sinqert, këtë besimtar të mirë, ndonjë e keqe, për këtë quhet sprov. Për të keqin, rakijin,
zinaqarin, personin që është sjell në mënyrë të vrazhme prindrit e vet, për njerin që kanë katu karshi Allahut, haptas dhe njerëz që kanë pasi të till, ky person ndërun vllazën Allahu Teala e dënon. Tregon një dietar, tash po mbien mend një tregim, tregon një dietar për një rast, thot, më tregun që një njohur imi, me cilin një kohë kem kalu bashk, thot ishte smu dhe ishte smu shumë. Thot shkova të vizitoj trokita në derën e ti, dul qika e ti, dhe thot, kure pash qikën, pyta për gjendjen e babajt të saj, ajo kërkoj leje, u fut më brenda, mur leje për e prinderve dhe më tha eja se baba është në borë. Hyna mrenda, thot, e pash atë shokun tim të shtrim me një dyshek midis oborrit. Thot edhe pyta për gjendin e ti. I thash se që bo me ty, për arsye se thot e pash në një gjendje të mjerushme, në një gjendje në cilën gati se edhe syti kishte të mbyllur dhe ishte prish edhe ftyra e ti prej smunjës që i kishte godit. Thot, kure pash në gjendje t'il, thot, atër filova mja përkujtu shahadetin. I thash, thuj, la ilaha illallah. Thuj, la ilaha illallah. Thuj, la ilaha illallah. Për arsye se, thot, pejgamberi a.s. fjala e kuj, duke u nda për kësa bote, fjala e kuj tjetë e fundit, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, dëkhala lë gjenna. Ai person ka me hyn gjennet, insha Allah. Herdo kurdo. Ai i cili vdes me fjallën e shahadetit, dhe kjo fjallë e ti është e fundit për fjallëve të dynjas, ai është banor i gjennetit. Dhe thot, unë duke ja përkujtu thot të fjallë, ai me një shqiqim të ashë për më shqiqej drejten sy dhe e unë bivet din. Pastaj thot erthën vetë. Dhe për sëri unë e fillova me ja kujtu, dhe me i thonë, thuj la ilaha illallah. Thuj shokijam, thuj la ilaha illallah. Me shqiqimin e ashpër mu përgjegjë dhe më tha, o ti njëri, nuk po muj me e thonë atë fjallë. I thash, subhanallah, i lartësum dhe pat meta është Allahu Teala. Si nuk po mund me e thonë, që bo me namazin tënë që falshë namaz, që bo me Kur'anin tënë që lexojshë Kur'an, që bo me namazin me sadakan tënde, me punët e tua të mira, që s'po mund me e thonë? Tha, ti o shokim, tha, nuk e din qëfar kom pasë në mbrëndësin time. Qëfar ke pasë në mbrëndësin tënde? Tha, unë e kur risha me ju, u do kësha burri mirë. Falësha namaz, lexojsha Kur'an, mënojsha mu do kësha jem dordhënës, ndihmoja në vëjtartë, por kur mbyllësha në shpi, kur e mshirësha derën e shpisë, pia raki, boja zina, boja gjunahe, të cilat kur dilësha në mejdan me ju, do kësha që jenë burri mirë, por kur shihësha mrenda, si kur sëpë një me thonë, shkojësha në kompjuterë dhe këqyrësha sende që zdut me këqyrë, këqyrësha filma që zdut me këqyrë, këqyrësha fotografi, për jashta isha tjetër person, mrenda isha tjetër person, nuk kem konë ajë që më ke pa për jashta. Më brendësi, këtë tjetër kush jem kam. Dhe tha, për arsye se kjo nuk jetën të tash me tënë, ishte në një vend tjetër. Tha është, që disa herë thot jem i smut. Më ka sprovu Allah, tha dhe para disa vjetë me qëtë smuje që jem që tash. Tha ju thash familjarëve të mi, bjerëman i Kur'anin, mërëman i shtratin dhe më qipnin midis të borrit. Tha morën dhe më qitën midis të borrit. Tha e lypa Kur'anin, librin e Zotit, lexova prej saj, lexova prej këti librit, thot, e pasteni ju drejtova, Allah, tala e vendosa Kur'anin, bi gjoksin tim dhe i thash, o Zot, o Allah, largoma këtë sprov, po pendohëm për të kalumen time, hekma këtë smuje, dhe inshallah komu vorë robi mirë, do të kthehem drejt teje. Thot dhe Allah, tala, ma largoj smujen. Mirë po,
Në vend se të falenderoj Allahun Teala, unë vazhdova avazin tim të vjetër, përsëri vazhdoja me haramet e mia. Në publik isha burr tjetër, në brendësi kur futesha mbrenda shtëpisë isha burr tjetër. Pastaj Allahu tha, më lani kohë kështu ne, më sene përsëri ma që i smujen. Përsëri më bani për shtratë. Dhe unë përsërita dhe i thash, bjermani Kur'anin, amani Mushafin, dhe kapmani qitmani shtratin për jashta, se përdu me dalë në borë, lexova Kur'an, vendosam bi gjoksin tim, librin e Zotit, dhe ju drejtova Allahot përsëri me lutje, o Zot, faljam, herën e parë së të ngova, tash për një me kome të ngu, mi e për dhe një herë e shansë, lërgo ma smujen, ja Rabë, kom gabu. Dhe Allahu Teala tha, mu përgjigj duas time. Mirë po përsëri, ma shtrej shejtani, dhe unë ju ktheva përsëri punëve të vjetër. Përsëri me alkohol, përsëri me zina, përsëri me punë të këqija. Paraqitesha para njerëzve me një fytyrë, e në realitet, kur mbetesha vetën, në vend sa atëherë të isha më i afërt me Zotin tim, po u përziri aja, që halki me më thonë mund, pëse une po bëjshë ibadet shumë, une qatë herë e harroja Allahun, tërsisht, dhe bëhesh harrobi epsheve të mija. E Allahu tha, përserim prunë smuje që shetë më patë që tash. Tash Allahu, më sprovoj, edhe një herë. Tha ju thash përserit familjes teme, merma një shtratin dhe më qipnin në mes o borit, dhe bjerma një librin e Zotit, bjerma një Kur'anin, dhe kur ma hapën Kur'anin, nuk i shihja shkronjat e saja. Shihja. S'pash kur gjo. U munova me ledzu, as një shkronjë Kur'anit s'mi sheshin syt. Thot atëherës e pash, dhe si kur e dëgjova një za prej naltit, i cilim tha, o robi Zotit, pa nuk dhe mundësin Allahu Teala dy herë, dhe ti dy herë të rathove Zotin, të pa që smuje, për me të të rekë vrejtjen, nalë robë jam, dhe ti përsëri u ktheve haramit, pas e kërkove falje, Allahu Teala përsëri ta fali, dhe ta rikthej shëndetin tënë, dhe ti përsëri vazhdove me në Zotin tënë, e sot, Allahu është i hidhrum ty, Allahu është i hidhrum ty, tha dhe tash, as synis për ma shef fjallin Allahut, as gjuha së për ma thot emnin Allahut, së për thom la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Dhe thash në vete, subhanallah, une njihja si tjetër njëri, dhe sa në realitet pas ka qenë tjetër njëri, tha e humbi përsëri vetë dijen, dhe unë ngrita për me gjlisit, dhe tu dal në obor dhe gjova britmën e qikës, tu thonë vdic baba. Me një përfundim të keq, me një përfundim pa shahadet, me një përfundim pa pas mundësi, me e pa fjallën e Zotit. Ne ku jemi sot vlazen? Shëndetin Allah i ta ka dhonë, ti përshka e shfrytëzën sot, rinin të andë. I riu dhe i reja jonë sot, përshka e shfrytëzën, këtë mirësi të Allah të ala. Kur e ka trunin e freskët dhe ka mundësit memorizoje shumë prej fjales Allahu Teala, dhe të mësoje shumë prej dinit Allahu, të mësoje shumë prej mënyrave që është më afrua Allahu Teala, i riu janë si shfrytëzën sot këtë dhunti, e shfrytëzën për punë haramit, e shfrytëzën për me gjetë femën me bozina, e shfrytëzën për me gjetë mashkull me bozina, e shfrytëzën pasunin për me pi alkohol dhe me shkundeti, për me bletesha që i dhënën Allahun Teala, në qëfar i shfrytëzojmë mirësi të Allahun Teala vlazën. Andaj ka mundësi që Allah me na godit me goditje të randa. Dhe kur është vanë, nuk ka këthim rapë. Këthimi është i mund që mësët, je i ri dhe me kujtu jetën tonë, une, si pa e kaloj une jetën teme, që kem të bo, qëfar qëllimi ka mëne? Sa i ri u ju nuk e ditë qëllimin e ardhjes ti në këtë botë.
Nuk i di pse ekziston. Nuk din Zotin e vet dhe pejgamberin e vet. Nuk din njërën adhurimit Allahot. E idhënon Zotin për çdo ditë, me syrin e ti, veshin e ti, me gojen e ti, me gjymtyrët, me pasunin, me dhunti që Allah ja ka dhanë, kënë vend se të jetë rëb, i Zotit këj batë rëb, i epshit. Sa njerës ka vlazën të cilët e adhërojnë Allahun Teala si përfaqësisht. Dhe kur goditë me ndojnë sprov, këta me një herë largohen prej besimit Allahut Teala. Dhe Allahu Teala na ka tregu për njerëzit e ti dhe ka thonë, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf. Ka prej njerëzve të cilët e adhurojnë Allahun Teala si përfaqësisht. Dhe me dyshime. Nëse dikush vjen edhe i thot një fjalë, një lav, edhe ky thot, valla be bova kje qashtu. Ku pe dim na që tash? A, për një me dita kja metit, a ka rinjallit, na shta e ka miraj. I ke po disa njerëz jënë, si lule dili. Katë shkoje, interese kjo që anën është. Sigur këta prostitutat e politikës tonë, që shindrojnë partit, kushtën pushtet me që atën e shkojnë. Frrrr, të garek, trrrr, trrrr. Lule dili. Dili që anën e, lule dili që anën e shkojnë. Dili që kënën e, që kënën e këthejet. Mas dite që kënën e shkojnë. Edhe shumë prej njerëzve to, të politikës i kemi të këtib dhe shumë për njerëzve tonë që janë bo pasus të epsheve tyne dhe robër të epsheve tyne janë bo të këtib. Ku ka interesin e dynjos që aty ne shkon? Dhe thotë Allahu Teala për këta të tile që imanin nuk ka zonë rojnë zemrat e tyne, thotë fe ina sabahu khejrun itma'an në bihi, wa ina sabat hu fitnetun in kalab ala wajhihi. Thotë Allahu Teala, kure ka mirë, spengut së kësh, ka me hongër, ka me pi, ka shnetën, shqyqyr që jena musliman. Ja, mirë jemi, masha Allah, ja, mirë, mirë jemi. Dhe shtatë Allahu Teala, kure godet e keqja, ja i qënë zoti smuje, ja e hum pasurin, ja e mërë një dashën, i ndodh një fatkeci, i në këllëb ala vëgjhihi, i ndrohët ftyra këti, me një herë ndrohët, 180 shkallë ndrën, edhe njën fjalë me folë të kufrit dhe me pyjtë Allahin, o Zot, pse bash mu, e, pse mu bre, pse ma more e vladin tem, a mu më gjete o Zot për 10 milion shqiptarve, a mu më gjete o Zot për gjitha ty në njëzë me më spravu me këtë smuja, a mu më gjete dhe me këtjertë, lomi pafsha, veç mu mës. Këta janë njerëzit që Allah i tregon në këtë ajetë Kur'anit në surët El Hajj, ajeti 19. Dhe si, për arsye se disa njerë, subhanallah, edhe kur vinë gjami, kujtojnë që duhet kjo gjami jam ju dhëmë pare që tash. Kun falë namazin edhe hala, së është mirë puna jeme. Po shkoj për falë i gjumon, hala, së më përgjoj një punë të mëmë. Me interes e ka i badetin. Qërë e arabi, unë e erë dhe falë a gjumon, si darë për gjumon, të kërëknak, qërëmi dyrë të hajrit. Unë e du dy një amë. Në vend se të adhuroj Allahun Teala e sheh personin që i lyp mirësit më një herë me i kap dhe me i pa në durët e vetë. Nuk e sheh mirësin më të madhe që Allah ja ka dhonë. Vllazën, mirësia më e madhe që Zoti mund me ta dhonë është me t'i qelë rrugët të cilët afrojnë drejt Zotit tënd. Wallahi nuk ka një med dhe dhunti më të madhe se Allah me e shpalës madhninë e ti, sekretet e ti a para te. Që ti më janë njoftë emnat Allahit. Me njëft mënyrat e adhurimit Allah, qysh me afru Zotit, qysh me fitu knatësin e Zotit. Kjo dhuntia maj madhe që Allah mundet me adhan robit vetë. Për arsye se synimi yni është në ditë gjykimin me pa Allah. A une s'kom mundësi me pa Allahun, si mos ta kom pa rrugën e ti dhe s'kom ponu në rrugë ti. Rruga për në gjenet është e gjatë dhe është e shtrume me vështërsi. Dhe gjatë kësaj rrugë, vlazë, nuk ka mundësi ti qaqlet me shku dhe me pa Allahun Teala. Dhe ti prej këtu i të fillon rrugën për me taku Zotin tëndë. E rruga jote nëse nuk nalet në shpit Zotit në gjami, ta din se e ke huq rrugën për me taku Allahun Teala. Nëse dën me pa Zotin ditë gjykimit, pa tjetër du të mja vizitu shpinë e ti në dynja. Martë,
në gjami. Dhe ti, kur të regjistrohet emri yt, 5 kot namazit në gjami, se ti se ke harru Zotin tëndë, Allah ja të harron ty vlazën. Nëse ti e harron Zotin, 6 ditë javës dhe të bjerë men ditë e gjumo, au, sot ko ka e gjumo, mare, që mule që ta është marat desë dhe përshkem. Au, a ke po harron e i kretë. Ka harru. Nëse ti e harron Zotin 6 ditë, Allah Ta'ala ty të harron edhe në ditë kiametit. Sa Allah i thëtë, wala të kunu kelle dhine, nësë Allah e fënsahum, anfusahum. Mësë bëni si kur ata që e harron Zotin i tyne, e Zotin i tyne i harrajat. Në thojza për thëmë i harron, Allah të lenë ty në gjëhnem masnane. Edhe ti thu, o, a ka kushbe që shkoni kalzën Zotit, o, Zotit, më pështë se marova u kalën që të ne. Ai që është kujtu për Allah në dynja, Allah e kujton në ahiret edhe i thot hecë robim, se ti vazhdimisht e përgjigj me zinit tim dhe e ke ardhë shpitame mysafir, unë e ty nuk të friksoj. Hecë, pa dhe tha 7 grupe dhe tjenë në njën e ti, Allah o Taala, 7 grupe, në ditë masherit, ima në njën e vetë, 50.000 vjetë dilin bikoka, 3 shtim, nuk pedin ku e ki vendin, Allah e 7 grupe ima në njën, mesin e ty në një iri që rinin e ka kalu një tatë Allah o Taala, Allah e thot hecë tiri. Tyre nuk tuti. Hec, se ty ko me qëtin fladin tim, s'ka me t'godit as në zëhtësia e dilit e lema zjari i gjehnemit. Jen flad. Aj që e fladit zemrën, ati me dhikër, me përkujtim të Allahot, aj që i lotojnë sytë për e frigës Allahot, ky lot ka mja shumë vendin e ti në zjarëme në gjehnemit lozën. Nëse ke derd lot për frikën e Zotit ton këtë dynjë, ky sy s'ka me derd lot në këtë dynjë. Nëse ke derd njerëz në rrugt Allahit në këtë dynjë, s'ki me derd njerëz në ditë mahsherit. Nuk ki me u djersit kur tjerët me dilin mbi kokë kam i kaplu djersitjet në zokë komës, apo në gojë, apo në belë, apo derin qafë e disave të përmbytëm prej djersitjeve të tyne. Dhe ti do t'jesh i strehum. Allahi se frikësën zemrën e besimtarit dy herë. Jekon i tutë shëmë pra Allahi në këtë dënja, s'ke prej karkohol, pse unë i tutëm Zotit. S'ke shiqu femen, pse unë i tutë në Zotit. S'ke bo zina, unë i tutëm Zotit. S'ke vje, s'ke mashtru, s'ke prej korupcion, s'ke rej. Pse? Ka Zot. Allahi shiqën dhe dëgjën. Allahi këtë zemër që jëtu të Zotit në dynja, Allahi nuk e frikësën në dynja, se Zotit si bashkon dy frigën në zemrën e besimtarit. Allahi në aboft, ja Rabë, me qenë frikësun prej Zotit në këtë dynja, ja Rabë. Allahi në largoft prej punëve që e dhënojnë, Allahun Ta'ala. Po ashtu, sprovat, prej urcive të sprovave, është lazem që ajo në i lanë në katët. Sprovat në i fshinë gjunaat. Dhe neve nuk jemi të vetëdish. Ka thonë pejgamberi alaihi salatu wa salam në një hadith, ma jezalu l-bela'u bil mu'mini wal mu'minati fi nefsihi wa waledihi wa malihi hatta jelka Allahu wa ma alaihi khati'a rawahu tirmidhi wa sahihu l-albani fi silsilati sahih. Tirmidhiu në sunanin e ti na e transmitën një hadith që Sheikh Albani dhe i thotë se është hadith sahih, ku thotë pejgamberi alaihi salam, nuk prajnë sprovat, s'ndalen sprovat ndaj besimtarit, mu'minit dhe besimtarës, mu'minkës, në vetën e ti, në fëmin e ti, edhe në pasurin e ti, deri sa Allahu bën që të takoje atë në ditë gjykimit e ky s'ka kur farm kati. Ka në hadith, Allah e kur ja do robit hajrin e sprovon. Nëse ty Zoti për qënë sprov, ta din se ka zedhë Allah me të pastru. Dhe nëse po të vazhdojnë sprovat, qoftë në trupin tënë, qëndetin tënë, dhe ti je robi mirë, nëse je robi mirë është fjala, nëse je robi keq, sprovat që të ka ardhë është munale dhe me menun, ka dal një herë, ku jemune? Qëfar gjunahë i këmë bo? Si ti je robi keq, s'po falë namaz, femna s'është mbulume, ke shku ke marë ka matë bankës, edhe mas të në Zotit për të sprovën. Shqyqoni njerëzit tonë, subhanallah, sot me gjithë të dhënti, vallahi, për kunder krizës ekonomike që e kemi, shoqëria jonë, dhe dynjajnë për gjithësi. Jeta jonë
është shumë më e lakmueshme në aspekt materiale, kon fjalën se jeta e gjyshrave tonë. E majmë me njëve gjyshna tonë, për një thes mil kanë dhënë qikë për plakun, s'kanë pas edhe mil, s'kanë pas grunë, s'kanë pas bukë, s'kanë pas dru mundze, s'kanë pas tesha me ndru, dhe në gjeneratet e babalarve tonë që të rëgënë, në gjarit të tila, që s'ka pas asgjë, ka shku në shkollë, s'ka pas ndimën, s'ka pas klinat gata për shembull, për fundi pantollave të veshtë, të vetë. A i kemë rinë këto? Po, për shembull, unë e di prej babës tem, këto të regjime dhe këto muhabete, i cili është rrit, jetim panon, se si ka pas as klinat e gata kur është nisë në shkollë. Apo i kanë pas teshat e arnume, apo s'kanë pas dark me hongër, nëse kanë hongër, kanë hongër një herë në ditë, edhe kanë hongër veç kompirat zi. Mirë po, smujet e sodit si kanë pas, streset e sodit si kanë pas, mërzit e sodit si kanë pas, në gjitha i kemë. Kemi kerë, kemi bukë, kemi shpi, kemi ushqim, shtim sy në ushqim, pse më ke qitë gjellë djeshit, pse më ke qitë gjellë drekës për darkë, pse është buka bajat, pse nuk ka sot mish, që ka u bo po hajmë për ditë speca, ata si kanë pas asatu mi hongër, se kanë gjithë asatane. Mirë po, jeta e ty në me istam ka qenë marahat matë lumë tërës e sa neve. Ne sot kreta i kemi, po jemi të pak naqëm. Dhe sot i shenë njerëzit vazhdimisht të anku. Ho që kom problem me gru, kom problem me fmi, kom problem me prindin, kom problem me vlau, kom problem me migjen, kom problem, vazhdimisht jemi në probleme. Familjet e mdhaja për para, ka 30-40 vetë kanë jetu, me një familje si kanë pas probleme që sot ne i kemi edhe pse si jetojmë me kërkom. Edhe për sëri jemi të pak naqë. Ku është shkaku i pak nacis të onë vlazën? Analizo vetën dhe gjunatët tua. Thuj vetët, pse mu zotis po mlem mu knaqë? Pasunim ka dhonë, po nësë jemi knaqë. Analizo vetën, që ke fitu pasunim? Nëse o pasoni e fitu me maharam, s'ka rahati për ty. Allah s'ka vetë bo rahat, edhe nëse t'ka dhonë. Ti me ndonë se t'ka dhonë bereqet ajo është në garkes për ty nëse t'ka dhonë maharam. Sa Allah t'ala në herë si kur peshkun s'provon. Ta qetë grepin edhe t'këqyra ki me kapti atone, në mënyrë që me t'sprovu për botën tjetër. Apo e durën, fukar Allahin, apo ka me t'a dhonë ty haramin edhe me t'këqyrë, që ta shka bënë ti? Nëse t'jep dikush rishvet, a ki me kap rishveti? Nëse t'jep dikush mundësi me punu me alkohol, a ki me marë. T'jepët mundësi me marë kredit bankës, a ki me prek kamatë. Të gjitha Allah e t'i bje para hundëve. Dvjen edhe femna, për me posë zina. Hinë Facebook t'le mrohët qika, t'i jo veç deshta mu njoftu një herë veç, mu doke bukorash. Edhe ky, a, e fa asi, masën e asi kësi, dhe nisa mu abetin ti, deri ku për shkon. Të gjitha këto jënë sprovë të lauta. Dhe urtësia e këty në është, me pa vetë, pa në nëse si rahat ta den se ki gjuna vla. Analizo vetë, që e kemë thonë dhe maheret, ki virus, dhe reformatizoje vetë, bën të ubet allotër, nëse si e me namaz, fillo me namazin, bën të ubet, pendohu dhe fillo namazin, nëse së është femë në mbulume, dhe ka probleme me burin e sajtë, ta din se Allah jështë të idhnu, për arsye se, nuk është robnesh e mirë Allahit. Pandaj Zoti është të i qu fesat e saj. Në shpe dhe s'ka rahati me bashortin e saj. Allah e mënyrat ndryshme të sprëdhën. Dhe të nuk e din urtësin e saj. Nësa nëse je me iman, namaz po falë. Me shami është. Dhe Allah e për sprëdhën, qetëri. Për arsye se Zoti është të pastru për gjunave. Dhe po dënë me të taku në ditë gjykimit pa asë një mkati. A di që fa një meti ma dhe me shku në ditë kiametit, e Allah i kërret gjirologari në punëve të këqia tua ti ka zbraz në përmjet të në sprova. Ka tha pejgamberi e sëram, zjarmia i fshin gjunahat si kur zjarë që i fshin drunt. Zjarmi i të kërro, ta dinë se Allah e të të pastru. Hatta ka thonë një therë me të shpu në dorë, Allahu është të të pastru për gjunahove. Gajle e provimit, tri, është sprov.
Dhe Allah është të të pastru për gjinave dhe pse si e i vetëdijshëm ti. Galja riskut është sprovë dhe Allah të pastron për gjinave, pse të ka dhonë galja. Se Allah është majmë shirëshëm për ne se ne për vetën tonë. Dhe Allah në sprovën. Disa gjana vlazën në doken, disa gjana, në doken të këqia për në realitet ato jënë të mira për ne. Dhe ne nuk i dim. Ka mundësi, që për shembull, sikur që të regohet një tregim për njanin i cili i kishte humbë, kali dhe i than, njerëzit, qëfar fatkeci, tha ku për dini që është fatkeci? Dhe kur mas nene u këthy kali edhe i kishpru një tuft të kuajve tjerë, hala këshin artë, trimi mirë me shumë shok, kishpru flot shok, kuaj të egjër. Edhe i than ata qëfar fati, tha ku për dini ju që është fat? Ky plaki, në stop i shkon, këtë kontra me full. Ku për dini që është fat? Edhe ata i tha qëshmë nuk o fat gjithë të të erdhen, mu që me blej një kali, a disa është, e ty gjithë të erdhen. Pasen e që ka ndodhi, djali vetë hypë për mikali, edhe tu hecë rëzot prej kali të thënë komën. Tu menu se i ka orë fati, mi po i vjen fatkecia. Dhe erdhen ata dhe i thanë, o, një me fatkeci, qëfar fatkecia? Tha, ku për dini që fatkeci? Ku për dini që është fatkeci? Që është mërë ku për dini, për të ka thuj djali komën. Edhe kjo qaqë fëllke. Kur qatë dit mreti për im ledh u shtartë për mi që u shtri, kur erdhën të kjo sakat komën që qështën e të nalë të majnë. Dhe i dul fatë, zingjiri ku për dini është shumë i gjatë lasë. Edhe mujmë të nditën me kalëzu që qësi meselë. Me po na e dim që zotë ju në ka thonë, asajnë të kërë hushejnë u hëvë kajru lëkum. Ndodhë që ureni një senda jo është hajrë për ju. Ndodhë që e dëni një senda jo shërë për ju. Kështu kështë qenë edhe një person i cilë një herë me anije, ishin që valet e kishin përmbys anijen dhe i kishin qit valet e detit me një ishull të vogël të vetmum pa asnja. Kishte mbeti i vetëm shiqën djathë, shiqën të majtë, asë një njëri, asë një gjallesë. Filon disa ditë me najtë rëdhë bregut të ishullit, sa e shika anijen larkësi të bërtit, o, a, ku jam bë, a, kush se nike zonin e ti. Kishte mbeti vetëm. Dhe pas disa dite kër e shesë se s'ka, kur gjo vendos me ndreq një shpi, edhe i bërë me do druna, me do gjethe, me do sende, e mledh punën, me ditë tëra, deri sa e bërë një kolibe për vete. E dhez disi një zjarë, dhe munohi me e majtë non stop zjarin dhez, se s'ka shkreps ati në cërës s'ka. Neve shumë një metë vlazën si adim ki metin, subhanallah, sa letë sot e kemi përdorimin e energjisë, sa kanë hekt partë tonë. Dhe, kur shkan ky me dy pushimin në përmal, në të ishull, largohet pak, kur e sheh një tim edhe vrapon e sheh shpia pikallot. Atërja tja nis me kajt, kjo i ngrati edhe i drejtojt, zotit i thot, o Allah, leqim ke hup, më ke pru me një isho, po edhe shpin ma more be zot. Kom me që tash pak kur gjon. Qka të kom bo, Allah, pse më denove, sa të luta e lutu, lutu, ti ven se me më përgjeq ti edhe shpin ma more, o zot. Edhe kishte mbeti ngrati të natën që aty në tukajt e kishte zonë gjumi. Dhe u zgju diku kasabahi të nesërmen. Se ishtë djek mas dite, të nesërmen u zgju dikur ende pak dhinjë të mëmë sabah. Disa zona e në qunë, kur qohët po shenë njerës ka arë një anje. E këzohët ky, kur ishe ata, e Allah ju shpërblev, qysh më gjetët mu, thanë kolaj, qysh kolaj, thanë, po ti na kështë bon me tim, na bon e me tim, na erdhe me pomë, ti imin edhe erdhen të ti. Asa në të krahu shenë vë kajru lëku. Thotë Allahu Teala do të që urenin i sendë, ajo është hajrë për ju. Ky ngrati kujtej se sherë i ndodhi, për ja që ishte hajrë për të, për me shpëtu prej gjendjes keqen në cilën gjendej në atë ishull të vetmu. Kun nuk e dim vlazen, ku është hajri edhe ku është shërri, por e lypin për Allah të ala hajri. Sprovat vlazen jenë sprovat dhe për imanin ton, për besimin ton, për arsye se mos me qenë këto sprova, na ishte rritmendja.
Sikur që thot Ibn Qayyim el-Gjauzi, mos me qenë sprovat, ishte rrit njërit mendja, pasoni ka, shnet ka, pozit ka, edhe kur nuk po smuhet, kur nuk po thehet, kur s'pi ndodh një keqe, kur s'po mërzitet, kjo kishte harru zotin e vetë, kjo kishte harru se kjo është i dopti, e ajnë qilë është i furti. Dhe kishte mendu se gjdo punë e bën vetë, mirë po, kur të qënë Allah i smuje, kur të qënë Allah i fatkeqësi, kur të heken në e prepozitës, e dede një hundlesh, të i thënë hund, atëheret shte me lutë Allah në tala, edhe me botë e vekull mjë pështetë zotit. Mi thonë, o zot, unë përbëj, ndihmen ma jep ti. O zot, mruj prej të këqive. O zot, mruj prej hasit qive. O zot, dhe më thonë, sprovat, forcen edhe lidhjen mes robit dhe zotit. Pre urcive të sprovave është, që të shti ty me botë dua dhe mu lidhë ma tepër me Allahun tala. Në herë mos më konë sihiri, ose goditja prej gjinve, njerës të harën që ka Kur'an. Tek kër i godet e keqja, atëherë dypin hoqë, dhe shkën në për sihirë basa, shkën në për katun dhe i ka shkru, hoqëa, ti ku që ditësh, qëfar hoqë, qëfar hamam, qëfar bakrat, qëko ky. Hejma ligjia e shkru në vetin aty në hoqëa. Dhe sa, nëse shkën ti të ky, hejma ligji, sihirë basë që bashkëpunën me gjinë, Allah e në ruhet, bim shybe edhe në besimin tëndë, se mund me të nëzja për edinit. Mos gaboni me u mashtru me matrapas të këtilë, që shkrujnë, edhe japin zhiva, edhe japin letra, edhe të thëtë, meri këti timit e, digje njo ka njo, një natë që të letër, me mare, këtë janë sihirë basë, qëta që shtu që ju mësën, të di nëson klasike sihirit, se kjo bashkëpunën me gjinë. Dhe natë për natë ka një shkanë gjinit e bënë për mi djekë që mu liru në ngulfatja e ti për aty në gjinve. Edhe të thotë merë prej erës këti timi. Qëto janë klasik sihirë. Nëse shkanë atje dhe të pytë që shko amni në najote, në onën tonë që pëpytë amni në nënës tema. Që pëpytë amni në nënës. Ta dinë se që kjo sihirë basë, që kjo që ta pytë amni në nënës, kjo prej sihireve. Se në përmjet emnit nënës dhe tonën, i angazhën shejton të vetë, shko nëse djali filonës e ka problemin. Edhe nëse shkën, po mos gaboni me shku tilë, përveç ka ata njës të cilët njën, që s'pët shkruun, po pët lezën Kur'an për pare. Ullu, edhe të lezën ajetet e Kur'anit, që kjo shërim rukje që quhet, pre kësa i sprovë. Dhe disa, subhanallah, pa u sprovu, nuk ju bjerë mendë zotit. E ke po, kur janë aeroplan, kur dridhët aeroplani, s'ka ateista nartë në hava. S'ka, si kur ata magartës o kakit që pëdalin në për televizor edhe pëdhe, a, unë e zbesoj zotin. E di të ty për nartë njëre të qesë një të pushtë, kërë mas të nërë. Të ta dridhë aeroplani nërë. Sa njëri kur për smuët, i dash një sen, o, ti njëri s'podibë, s'podibë, lutë e zotin, ka zot, o, zot, mas të nërë, i bjerë e ma nevoja e doptit është mu ka për të fortin kur zhen këtë besim kjo e përzin unë e kapëm për Amerikën ojo Amerikë, ojo Amerikë kjo qetri për NATO kapëm une kjo kapët për ato e për këto kapëm ku dush jashta Allahu Teala s'ke mundësi me shpëtu vlasë vetëm për Allahu nëse kapëmi e kemi shpëtimin këtë edhe në botën tjetë. Dhe prej sprova, prej urcis sprova është që njërim e dit fuqin e vetë dhe fuqin e zotit, fuqin e zotit të ti. Kështu sprova ta hek edhe knatsin vetën tonë. Kështu ne kishin qenë sahabët pas qëtërimit Mekës, nisën mu krenu me numrin e madhë, e pon vetën të fuqishëm, se shkun luftën e Hunenit dhe ishin shumë, për mi, me 10,000 muslimen shkun. Dhe kur si kishtë ndodhë muslimonve me po qa që shtrit madhe. Edhe fillun mu krenu me vetën e vetë. A, si kur na kërkush edhe thanë, sot s'ka birnone që na mund njëve. Që kjo laf, ju kushtoj e humbën betejen e po. Që kjo laf? Se tha Allah ta'ala pastane, vajau me Hunenin idh e ajabetkum këthëratukum. Ditën e Hunenit, kur juve ju habiti numri i shumët i juj. Se e kujtun, se ishe mësu gjunahat gjithë pak këta, ata shumë. E këtë herë ndodhe e kunder ta, këta ishen shumë. Dhe sa armiqët ishen pak, Allah Ta'ala
i spravoj, dhe betejën e parë e humbën. Kur futën luft, ata i pritën në prit, këta i roki panika, u shka për derdhe. Deri sa, Muhammed a.s. du në sken, mur një grush zalë, edhe i gjujti në ajrë, një për mrekullive të Resulullah s.a.s. dhe ndodhi që kokrat e zalit të vendosnin perden syt e mushrikve. Wa ma ramejte idh ramejte, walakin Allah rama. I tha Allahu Teala, nuk ishte gjujtje jote o Muhammed kure gjujtë zalin, por Allahu i gjujtje ata dhe i verboj ata. Në pas të u këthyn muslimant, fuqishëm, e kuptun se s'ko ka fitorja në dorën tonë dhe me numrin tonë, po fitorja po duka me artë për të madhët Allah. Kur të prish aliancë me Zotin, Allah i të athen qafë, të shën armiqët për mi. Që ka në hadith, që ka mu konë gjendja ju, ka thonë kur kanë mu vërsul, që afirat mbi ju, si kur dasmor që vërsulen mbi ju shimin e darsmes. Tana, qa që pak jam ja Rasul Allah, jo tha bel entum këtur, jo kini mu konë shumë, po kini mu konë gëthë, unë ke gëthë i sejli, po kini mu konë si shkuma e detit. Edhe gëthë, në gjonë arabe nuk ka shkumë, nuk ka ujë shkumorë, mbi uj, po është bërlogin mbi shkum. E ke po në herë që mletë bërlog shkuma ujit. Gutha, gjuhën arabe që ti bërlogit, i dhejnë bërlog në ka qujtë pejgamberi alayhissalam në akhir i zaman. Se ka thonë e dëni dynjan e urejnë i vdekin. Bërlog kini më konë. Shumë, krenohemi 1 miliard e 700, 800 milion musliman jemi. Ne, kur vjen gjami, ne, ku jemi ne? Ku janë muslimant? Saba jo, ndrek jo, një qini jo, nakësham jo, njaci jo, me emna, me letë njaftima, me synetia, me qka jeti muslimant? Pa namaz, pa shami, me femnat sokakit rrugache, të cilat hecin, pa fit turpit, kërshë Allahot, me këtë po krenosh, e kjo turpi. Muslimant e sodit, jën turp i umetit, prekoz Muhammedit a.s. Sido mas vlen kjo për shqiptarët tonë. Që dalin pa kur fartur për televizion edhe thotë unë jam ateist. Unë zbesoj zuti. Dhe trimi madhë. I dukët viti, Tarzan. Tarzan i dukët. Edhe Allah i kur dhe me të marë ftyren, që gjështu të bënë. Me mohuti eksistencën e zutit, kjo është me të thuj qafën Allah të anë. Allah i në rrujtë, ja rabi, për këtune sprovave. Po ashtu e merë vesh njëri vetën e vetë në sprovë. Se cili e shë vetën e ti, e shë se sa jemi të fuqishëm. Sprovat i qartësojnë realitetin e njerëzve. Në sprovë e merë vesh kushë të amomi dhe kushë dyftyrshi. Kështu kështë ndodhë, Allah i kështë sprovu sahabët. Kure kështë që Muhammed Aysa Misra dhe Miraj në qilë, edhe kur erë Muhammed Aysa mbrenda një natë, tha, mbram jem konë Mesjid e Aksa, rrët 1000 km larkë Mekës, binimi i bile. Mbram jem konë, tha, Mesjid e Aksa, edhe prej Mesjid e Aksa, si Jerusalemit të sëqëm, Palestin, prej aty, tha, jem ngrit në qilë, mbrenda një natë. E qka tha në mushrik, në krye me Bujehlin, që tash vulli kam shu që i këmbudal. Na moti ju theshim njerëzve, ky sot tamam. Na moti ju kem thonë, kjo të full, e mo që tash ja ka truzbe prej kornirit, na shkem tash ju ka zem njerëz. Dhe ata që qujtëm fillim njerëz që kanë dyshimin besimin e tyne, të cilët adhurojnë Allahun Teala, një si përfaqësore. Edhe ata, kure njëtën këtë lav, atë dit, u bon murtet e lanë dinin. Ja, mas je tha dhe këtë lav, një mena theshin këta kapak, po na e dishin burt mirë, veç me sot, im shej kapak edhe u bon qafira. Shkoj e Bujehli me lajmru e Bubekrin, radi Allahu anho, edhe i tha e Bubekrit, ja e Bubekr, a e din mërë që po të qokju, tha që po thët, tha po thët pra mjë më konë me Mesjidi Aksa, Jerusalem, edhe pra tyjit, në vetet me që ka që la, tha pra po thët e konë Sham, Mesjidi Aksa, aty në për me shkun Sham ju duke jaftë të tëra karavanit. Muhammed Aysam kursi ishte kanë Sham, dhe ata fillun me sprovu, me pytë Muhammedin a.s. për gjamina Aksas. I thanë sa dyri ka, sa dritare i ka. Fillun me pytë për kubet e saja, për shtyllat e saja,
për ngjyrat e saja, për zbukurimet e saja. Dhe tha Muhammed alayhi salatu salam, Allahu masoli Mesjidi Aksan, kjo mucize tjetër, mrekulli tjetër, masoli para syve. Dhe çka pyetnin, unë e shesha. E televizori Rabbel Aleminit, këtë ja bjerë Muhammed alayhi salam. Ata pyetshin, a ju silke aksaja, që po doni, pëngjere, drrrr, që ka që pëngjere. Sa dyrë, të trrrr, tek. Sa shtylla që mrenda, kret, tek, tek, tek. Dhe për kunder kësaj, opet metën edhe than, nashtë atë ka kalzu dikush ty se, së pëtë besaj. E Ebu Bekri radiallahu anhu, që qëni ku është besimi. E Ebu Bekri në atë rasë që ka tha, in kene këtë ka lehu, po këtë sadak, nëse e ka thonë, bile ulemaja hadithit kanë thonë, i pari që ka bo, tahkik, kontrolim të hadithit ka qenë Ebu Bekri. E ka lypë senedin, e ka lypë vërtetësin e fjallës pejgamberisëm dhe ka thonë, nëse aje ka thonë, e ka thonë të vërtetën. Aje ka thonë Muhammed Alisab, si të ka thonë unë i besaj, se ka thonë unë i besaj që për i vja shpallë dhe prej qilët, ju për më thonë jo konë në kësa, pra. Po mërë thonë, po thotë që jo konë edhe në altë, o konë edhe në qilë. Dhe të regonë sa abija, thotë prea sa i dite, Ebu Bekri u quajt Ebu Bekri Siddiq, njeri i cili ka fort gjën e sinqert dhe të vërtet. Dhe ishte ai i cili në momentat më të vështira kur u përgënjeshtur Resulullah s.a.s. kjo vendos në safë me Muhammedin alayhi salatu wasalam. E sa njerë sot i sheh dy ftyrsh, pak me vohë me fry e i radika rëp, ta e sheh ik se të lash, në djatën që majtë të këqyrë, ku mund me ik. A, dynë bre, qëtinë burgë, a, dynë kushon ata, a, dë, a, u, i. Sa aji cili sështë i kapë për litarin Allahot, në besim me Allahin, ajo të të sanë, aji tu të gjithë dësejnë, me frynjera, aju këqyrë, po frynjera dika. Kushe e fryni? Nashta Amerika e ka frynjera. O, ata i kanë, bo, aki e ka bo dhe një ventilator, uuu, me frynjera, ku për diti, nashta. Gjithë dësejnë të lidhë me fuqinë e kësaj dënjaj. Ndësa harrën, që tërë eksistenca është ndorë të Allah ta'ala. Allah i kur për dënë, a jo bënë japonezve, gjitha teknologjiju, japonezve e dinë kur ka mu bo termeti, i ka lëzën, i ka lidh me marimongat, e me bubreca, e ka bo atletin, atletin, a di bënë atletin, kur ju gofoj deti, rup, zhbrullullup, i mu, a i bënë dhe një sënë lazën, ha, a i bënë dhe një sënë, jësë një bënë lazën, se deti janë ndorë të Allah ta'ala. Dhe sabah sabah ka thonë Muhammed a.s. i thot deti, mali dhe toka, i thot Allahet, o zët, më lejo këta gjunaqar, une ti përmbys. Deti thot, ti përmbyti. Toka thot, më lejo o zët, ti gëltiti. Kodram thot, më lejo o zët, ti u bi për mi. Sipër dhe ti mbys, të gjithë këta të paftyr që të natën pinë raki, bënë zina, këse në për diskoteka, se kanë frikë. Dhe neva, apënim neve, u mytë në grëve qitë tonë të uvra, theraj këto me thikë, therë ky këto me thikë, ku përnin natën në filën diskoteken, mbram në ora 3, mbram në ora 4, në një kafe, për një femër, shumica e vrasjeve ndodhe në ato vende. Të erta, me drita që jo bëjnë, zdit që alën të ndodhe, me tatë lovit të mam, edhe që aty knaqët, kjo trullani shkën, të e pi drogën, të i këshyrë femna që dalin në skenë të ju pi drogë, e patë kongtarët që po pi në drogë në skenë, e legalizën për me qenë shembul për rinin. E pas të rinia jonë për dorat marihuanë, edhe shkon edhe që shpe lypshin, që shpe përësit qenë ama një mushe treshe, ama një mushe peshe, me mbushe e kishë, për më mushe. Andja një mushe ose ka kushtë shprazë mas nene, në ditë kja mitit. Mushnë, mushnë. Qështu është, ku nuk o mush i mën zemra, mushe që tash me mushe të marihuanës, me typ. Edhe o mjegullu truni dhe syni, a i veç, e këqëtimi ka përshkën, të nalë. Qëka që është mjegullimi i truni të këtyne njerëzit? Sprovat, vlazën, apo e përfëndojmë, sprovat i kalisin njerëzit. Dhe kështu ka qeni sprovu Muhammed a.s. prej fëminis ishte jetim. Allahu ta'ala i thatë kom gjetë jetim. Unë të kom rrit. Allah e kështë e strehu, Allah e kështë e ushqy, Allah e kështë e eduku, Muhammed a.s. Pa babë dhe pa nonë, pa gjyshin, pa përkrahajnë e askuj, u sprëvu,
Edhe në të afërmit e vetë, në dashërit e vetë, u spravu edhe në pasurin e vetë, u spravu edhe në shëndetin e vetë, u spravu edhe në dashni për popullit vetë. E dashën e dashën e masnene e urejtën dhe dëshën me mytë Muhammedin a.s. Kështu për nëndodhë dhe neve shoqëri tonë, familje tonë. Po është i dashëm i shpis momentin që po këthejet namaz, për këthejet dinit, që po bëhet me trijën to, me njëherë nona dhe baba për mi, uuuu, që ndodhë. Ne të venje vozë vlazen, ne të bëhet cap, i cipirip, që ka të duje ne të bëhet se prek baba dhe nona. O, që me bëhet me tri që qështu ne. Momentin që kylë shën mjekër, momentin që hynë shamin femna, momentin që kyja nisë me falë namaz, krisin shkelmat edhe buksat. Qëfar trima bohën këta të të sonat? Pse, veç pse u ka bo namazni. Ladi sa dhunën e bëjnë këta shejtana bashkëpuntor të iblisit kunder e vladve musliman. Dhe ta din këta vlazën dhe motra se jenë të ukalit. Allah jo është të ispravu për me i pastru dhe me ingrit në deregje në shkallët e ty në dit gjykimit, insha Allah, në atë dynja. Me antë sprovave i dalon shokt. Urësia e sprovës është, kur të goditesh materialisht, edhe shkon një lyp, një shokë që ke pas shokt, i thu, më ka up mali. Hupa. Ja u dëgjë, ja, apo mje bërgjë, s'ka problem, të kom shokt, më që me sende, për ty, vetëm 4% marrë kamat në mujë. E për qërti kom 6, është për ty, jaron, a, ty 4% kamatë. Fajtë. Ose, maj miri, a i të thotë, valla be, diti që shpitin e japë, në kishe lypë, dje kom pas, po mi ka marë filoni, së të s'kom. A dje, shumë kom pas. Ishala zotit një manë. I merë vesh njërin sprovë, lazen i merë vesh të këqit edhe të mirët. Në antë sprovës, i merë vesh shokët. Mësë mu konë sprovat, që merë vesh shokun? He? Me pas pare, e qërona ki plët jarona. Dhe që kur s'ki pare, s'ki qërona, ki plët qura, mas nene. Se qërona vinë, mas nene. Vinë edhe t'hupin shok, vlazni t'hupin. E ke pas shok, kur mos jashe, sytë. Momentin që po bën pare, njëri, e kini pa që është më lidhen për rreth. Momentin që bohë është i popularizu, momentin që e zënë pozit, parti, kretë vinë shokët. Kujive, a, e cari e kombe, gjethje kom frajera. Valla, betë, ka hije ty kuj veda. Momentin që ndrohët pushteti dhe i bje këti nomi, me në herë, o, kujive, shoki, a jemi, falë, i zona, ma, qijevi. Me në herë. Që si shoka? Ma dhe shqy që e sprovat edhe i sheh më mirë ftyrat e njerëzve. Dhe sprovat jënë ato të cilat shtina dhe me bovë të uve. Se thotë Allah të arat, qëfar do që ju godet të adini se është për mkateve të juja. Dhe njëri atëhere bohët se be për me bovë të uve edhe me ju këthy Allah të arë. Sprova mos me qenë vlazen humbët lezeti ja hiretit. O mos me pas smuje. Mos me pas fukaralëk, mos me pas armiqësi të këtila që farë kanë njerëzit në dajteje. Mos mu konë këto sprovat të malin tënë, trupin tënë, shëndetin tënë, dynion tënde. Qysh kishte me të marë malit ty për një gjenet pa brenga, pa gale dhe pa probleme? Po jënë këto që njërin e shtin halo ma shumë me dasht ahiretin, me thonë, o zët, me iman ja rabbi, ma mundëso në dynion. Ma mundëso, o zët, me besim me shku në dynja. Se më ranë mend që kjo puna me iman që thash një djaliri e thirë një hoqë në arabi në telefon, kjo tash kam dosë shpejt. Edhe për thotë në televizor, për thotë e kom një femen me cilin kom kalu me tëne me pare. Mi për më ka hinë zemër, së më përharrej që ka me bon. E kjo për thotë, hoqëa për thotë, bëndua, thuj, o zotë, mush ma zemërën me iman, sytë me iman, veshtë me iman, bon ma, a i për thotë, hoqë, ha, pa emnin e ka pas iman e ka pas emnin. Emnin e ka pas iman, ti pëthu o zëtë mush ma zemrën me iman, dhe me këtë vjena a jene. Mi po neve e kemi fjallën me besim. Allah i na i mush zemrët me iman, ja Rabbi.
Allahu Teala na i forcov zemrat tona në dashni ndaj krijuesit ton. Allah i na forcov në sprova, ja Rabbi. Allah i na pastrov prej sprovave në cilat goditemi. Allahu Teala na boft më të fort kur dalim për aty në sprovave. Allahu Teala na i qartësoft miqt për armiqve ton në anë të sprovave. Allahu Teala na i ngrit shkallët në ditë gjykimit në anë të këtyre sprovave. Allah i na takoft me më të sprovumim në gjithë njerëzve. Muhammedin a.s. dhe pejgambert e tjerë, Allahu ta'ala na i falë gjunahët tona, ja Rabbi, e kulu qavli hadha, wa astaghfirullah li, wa lakum, wa akhiru da'wanan, alhamdulillahi, rabbil alamin.